Një moment shumë i bukur në jetën tënde, që do të shtonte shumë gëzim në jetën tënde, ishte ardhja e vëllait. Po, 3 vjetë e gjysmë më i vogël se unë. Dhe më flasësh pak për atë moment. Po, në fakt, unë kam qenë shumë e lumtur dhe e mbaj mend sepse vllajt im kanë vënë unë emrin, nuk e di nëse ta kanë treguar si histori, po me siguri do ta kenë treguar. Dhe vija vërtet dhe përtisja gjithandej që do bëjmë vlla, do bëjmë vlla, do bëjmë vlla dhe kam pas një shok në Kopësht. E kishte emrin Flogert. Edhe shkoj një ditë në shtëpi, e kisha shumë qef atë shokun sepse e kisha shumë shok. Edhe shkoj një ditë në shtëpi dhe i them prindërve, vllai im do të ketë emrin Flogert. Çfarë është vllajut për ty? Gjithçka. Me Gertin kemi ndarë momentet më të vështira dhe më të bukura të jetës. Kemi pasur edhe momente, kam përshtymin si ty, si gjithmonë dy njerëz që duhen shumë që edhe jemi mërzitur me njëri tjetrin, por e kemi kthyer gjithmonë kokën te njëri tjetër. Ky është he's the boss. Ai është bosi i jetës time, të cilin unë e kam pranuar me të gjitha të mirat dhe të metat e ati dhe i kam thënë gjithve mund të mos jetë perfekt, bëni çdo doni, po më rrjedh në gjak është vllai im dhe nuk ka shanse që të jetë ndryshe. Që ai është dobësia ime në fakt, të themi të drejtë. Nëse ka një gjë që i kam dobësi, ai është im vlla sepse kemi ndërtuar një marrëdhënie ku jemi dhe shok. Dhe kemi qenë tërsisht të zhveshur para njëri tjetrit për gjithçka dhe këtë e them me shumë krenari. Pra unë arrit të diskutoj me tim vlla gjëra kaq të rëndësishme saqë as shoqeve të ngushta, as prindërve, as njeriu nuk mund t'i mëson përveç se vllait tim. Edhe ai të vetat kemi qenë pak larg, me thënë të drejtën, dhe kjo gjë edhe diku deri diku na ka lodhur se u bën shumë vite. Edhe dhëm pak kur e ke vllain larg. Dhe po megjithatë kemi një marrëdhënie shumë speciale me njëri tjetrin. Edhe kur kemi bërë sikur jemi mërzitur kështu. Unë di që vllai yt i thot bashkëshortes, vjen motra ime. Vjen mami me babin, vjen Bela, vjen sa vënd e bosh, pas ta vjen ti. Kjo më ka bërë që kunata mos më doj kur. Do me thënë edhe qeni vjen para kunatës. Po, po.